shpejtësia e reaksionit kimik. Disa reaksione zhvillohen shpejt ose shumë shpejt, ndërsa disa të tjera zhvillohen ngadalë ose shumë ngadalë. Le të shohim shembujt e më poshtëm. Kur përzihet nitrati i argjendit me klorurin e natriumit, përftohet precipitati i klorurit të argjendit. Ky është një reaksion shumë i shpejt. Tharja e betonit është një reaksion i ngadalt. Do të duhen disa ditë që betonit të thahet e të forcohet, plotësisht. Ndryshke e makinës është një reaksion shumë i ngadalt. Do të duhen vite që një makinë të ndryshket plotësisht. Me gjitha të, nuk mjafton të dim vetëm që një reaksion zhvillohet shpejt apo ngadalt. Në fabrika, ku prodhohen substanca kimike, është shumë e rëndësishme të dihet me saktësi se sa shpejt zhvillohet një reaksion dhe sa kohë do të zgjas ai. Pra është e nevojshme të dihet shpejtësia e reaksionit.